Nga jo sfshi jam. Që kam da që respektoj. Ka që më. Në dhe se më prekë. Ishe në ilaqe në. Një periud kohë. Po? Po, një palat bilis. Jo. Vizberisht. Po, po, që a thëri? Në një ven e përkoshë po, makinën, gjithë para... e një pasë. Që a thëri? Këpë pasat zezën para... që mështë të themë jamën të lartën, që unë kam pas në gjithër të zezën. Që a thëri? Para janë 5 vjetës, 4 vjetës. Po kam qime që radhë. Atë lokalin aty poshtë ke parkeria, ka pas gjëgja im. Po t'i ke përvazhdo një tonë aty? Ja. Jelen? Po bë i vit e parkë që kam nika një. Po lagje shumë kaotike. Shumë kaos, shumë kam pasur, kam vaznit shumë atë. Lagje liro po çam. S'kisha, do të thënë, edhe njerëzit që kisha kisha. Lagje artistë ashtu jo. Të vetëm muzikantë, dy pallate më ne gjithë kitarist, trompist. Po lagje mirë, lagje mirë. Vetëm kaos. Po çka kaos e bën? Tirana kaos gjithandaj. Ne kemi anë çik me frikë për nesër. Fakt. Ha? Jo? Zero. Zero. Më vjen i natë dhe më dhenë që kam të regu 5% që kam pas. Më vjen i natë që nuk lujta i lojt piset, dhe më thënë se mund të bëja telenovela e e këpëton? Edhe akoma e kam dorë me i bë telenovela dhe me u kap kote me bëj djetësira, pos nuk jam ai tip vla me bëj djetësira. Tu me luftu për drejtën time. Gjo, oj, babi im thot një shpreje, i keq, o je, o si me zorë zbesh do të. Zbesh do të, do të dalësh. Dhe rrugës. Me zorë nuk besh do të. Pra ndaj themu, nuk tuem bajnë veten, o, durojnë një avë dy, pasaj... U mita që vilen edhe po je i mirë, po je i keq nuk besh do të i mirë. Se dele, duket, ti mund të bësh si dush. Mund të sillesh si dush, e ma 2 ditë, 3 ditë, pëse ma do të vra. Edhe këtë po i thoja që, kur i shef njerëzit në sy, jash për shumë këtyre mureve, edhe kupton që janë, si janë, mund t'i thush një mimë gjithë qa bërë, ose mund t'i respektosh për hirtë shëqërisë përbashkë, ose se lidhjeve të përbashkëta, edhe hikën, kalon një orë edhe hajtë shnet, kurse këtu, nuk i shef të gjithë kohës. Unë s'kuptoha një gjithë Julit, ta, por në shqiptari me simi suedezë. Ti jemi marë, mëndi apur. Jo, e shekundet e, suedezë jam mëndi apur. Po pra, të jemi ne mëndi hapër, po thëmë. Të jemi më mëndi hapër, që është parë, do më thëmë, si jemi ashë këshu, jemi më tradicional me këtë demë. Mëndi hapër të ofendimi, po. Nëse, ka pat bisetin që i the, ha, nëzire, nëzire. Po se pësoj që Juli ka pas gjisht në një nga ato pytjet. Kam dyshimet e mija, po. Ndoshta. Jo dhe Juli. Ndoshta. Se di. Fakti që s'do të thot. Edhe ja argumenti nuk është që më ja, lezohet nuk ma. Të bëkë shu si shalit, si strateg. Dua ta zbuloj vetë, po lere njerë sa unë e bërë, se ato gotësa të ofenduan. Unë u ofendova, tjetë ju ofendova, vashë ova. Unë kisha i pytje në mëndë, po ndoshtë asë të shë vëndi më thënë. Po t'ishte më